era tret, më të mundësëshme. Se të të përbunimit e histon në kodërimi fukur, mes financuzët që projekte. Po marveshe e di që e ka një proces, është proces i gjatë dherë në atë. Sepse po që se na nuk kemi të disiplinum, po thamë në formën simbolikë, marveshe të tila, si duket, për fatë mirë, do të ketë Kosova ose e jërën të me i zbatu ato edhe me qenë efikas në këto marveshje. Faleminderit. Faleminderit për këtë pikë dhe po edhe në votim marveshjen provohen të mjetër Republikës Kosovë. Kalon me gjitha vota të tëmë, asë një kondër asë asë një asë nemi, faleminderit. Ky projekt madhor i Kosovës mund të implementuohet në kohë vetëm atëherë, kur Ministria Borse të themeloj një sinë implementimit e cila me kompetencë të uheq punë dhe të baton të regula e financuar dhe siç parashihet në marrëveshjen e anëtarësisë së Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim dhe marrëveshjen kornizë me Bankën Investive Evropiane. Të gjitha procedurat e kuprimit e së Ministrisë e Financave, ja kemi bërë të qartë Ministrisë Linjes se duhet zhvillohen për kuhje me regullat e Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim. Në këtë mënyrë, në fakt optimal, punimet mund të fillojnë në fundin pranverës. Do thotë nëse gjithçka zhvillohet për kuhje me procedurat, atëherë fundi pranverës është afati ku mund të fillon edhe ekzekutimi i projektit. Konstruksioni financiari i marrëveshjes për projekt është 71 milion euro nga Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, 82 milion euro nga Banka Investive Evropiane, 38 milion euro financim nga buxheti i Republikës Kosovës, 7.1 milion euro grant nga fundet e Ballkanit për ndihmuar për investime financiare dhe 0.6 milion grant nga Banka Evropiane për ndërtim dhe zhvillim. Procedura për një pjesë të grantit nga fundi investime për Ballkanin për ndihmuar janë duke zhvilluar dhe 2.7 milion janë vetë siguruar. Ministria e Financave do të përkujdeset që të merët edhe gronti final për mbështyrjet punime dhe mbështetje institucionale në shumën 34.4 milion. Marveshja kredis për këtë projekt është arritur konform planifikimit bugjetuar dhe në fëtunti me dispozitat e ligjit për marveshja ndërvoltore. So për informacion, marveshja pra ka 24 këste të pagesës dhe paguet të tyherë në vjetë, lera e pagesës është 2.9 milion euro për këste. Për këto projekte, kanë qarkullu informata se ka mundësi të kryet jo me donacione, jo është i angazhumë i USAID-i, jo ato, jo ato. Do me thonë, ka nëherë përpjekje që siguruen donacione të ndryshme për këto investime, apo gjithmonë duhet marrëm në kredi ose prej bugjetit Kosovës për mirë përfundu. A ekziston mundësia që këtë bugjet i akreditum në këte linje, këte destinim të ridestinohet dika tjetër. Mbetjet e tjera si do të menagjohet, nëse s'do të mbesen e tjera. Këtë fondi këti bugjetit përgjeshëm këtë rrugë Kijevë pej kapë shumën e përgjeshëm e dimë dhe nuk e di sa do t'jenë këto të përthokushme apo te kalushme. Para se ta kare fjallën, po më vjen mirë që po i finansojmë rrugët me parate kredive, mund sa përsho këtë bugjeti i përgjithshëm është dikur rreth 200 milion euro, më pak se 200 milion euro, dhe distanca që flitet është dikur rreth 33 kilometra, nëse s'ka për jashtu. Që i bjen se kostë për kilometr e ndërtimit sa e dhe stradë është dikur 6.5 milion euro, e që është dy fesh më ullit se sa që kime ndërtu rrugët për i bugjetit Kosovës. Pro, sa ma shumë që investojmë me projektet të tila, edhe ullim kostën e ndërtimit për kilometr, por edhe ngërkujmë më pak bugjetin e Republikës. Konkret, Ministri i ka marrë gjitha mosat, mi bazën e informacionëve që unë i posedoj, rrëth themelimit njësis implementuset projektit, zhvillimit procedura o të prokurimit, është e qarë që nuk dhëtë me hup ko edhe me diskutu se me cilat procedura ka mu prokuru e këj projekt, që është tash e kanë informacionën ko, dhe unë besoj që procedurat dhëtë përmbyllën ko, dhëtë jetë kosto mundësisht sa me ullët për vendin dhe do të kemi një projekt të krymë si pas standardeve, pasi që po du me besu që masi është në këtë rast edhe Banka Evropiane për Ndërtim dhe Banka Investive Evropiane ta shkojnë dhe në qatë të detale që përveç
aspektit teknik, ta kanë edhe këtë aspektin social që ta kërkojnë me trajtua. Dhe mos ta kemi një projekt i cili ende i pa përfundum, këtu mas shumë të në animon deputeti i Kuqi, po ende i pa përfundum me në vërshu ujtë. Edhe me bëhe si liqeje dhe mos me i plesu standarde. Pra ndaj, kërkohen standarde edhe është dizajnit teknik si pas standardeve. Une jam kogja i rezervum, e tha me shumë drejtë edhe zoni adagjone se për këtë borqit publik edhe e di dhe qëndrimin e jo, po, na jem për me rritë borqin publik, po mënyrë shumë të kujdeshme edhe vesh për projektet cilat kanë arsyshmeri. Jo vesh të huazojmë pse për mundu me huazu edhe pse kemë borqin publik, ta shta rritë në borqin publik edhe ta më rritë në nivel pa asni arsyshmeri edhe pa kontrol dhe pas taj gjeneratat ashme të pagunë kosën. Në daj, unë besoj që është një marveshe e favoshme për një projekt transition edhe besoj në vullnetin e mirë të juve si gjithmonë që projekte tila përkrohen.